Për shëndetje të dashur në zëns, po takohemi sërish në lëndën e gjuhës Shqipe, ku gjatë kësa jore, do të flasim për rëthanorin e vendit. Pra, si që ju thashë në zëns të dashur, gjatë kësa jore, do të flasim për rëthanorin e vendit, ku ju e dini, kur i kemi numruar të lojet e rëthanorve. Pra, ju duhet të apë një librin faqe 109. Rezultatet e të në për orë mësimore janë, identifikon rrethanorin e vendit, dallon funksionin e rrethanorit të vendit, krijon fjali me rrethanor vendi. Dhe fjalë kyç kemi rrethanor vendi, grup i lëvizshëm. Para se si të kalojmë tek rrethanori i vendit, nxënës të dashur ne duhet të rikujtojmë edhe një herë gjërat e mësuara lidhur me rrethanorin. Pra, rrethanori të regonë rrethanën e kryerje së veprimit, u përgjigjet pyetjeve ku, kur, si, sa, mandej është gjymëtyre dy të fjalis, është një grup i lëvezshëm në fjali, pra si që pat mund të vendosej në filem, në mez dhe në fund të fjalis, mandej është përbërës i grupit foljorë, dhe llojet e rrethanorëve ishin rrethanori i kohës, mënyrës, sasisë, shkaku, qëllimit dhe rrethanori i vendit për të cilën do të flasim gjatë kësaj ore. Besoj se ju kujtuan edhe ju këto gjëra të cilat i përmendëm që i kemi mësuar dhe të gjatë orve të kaluara lidhur me rrethanorët. Pra nëzën së të dashur para jush kemi paracitur një tekst Detyra jonë është që ta ledzojmë këtë tekst dhe ma ndej të gjejmë se qëfar janë fjalët me në gjyrë të zezë. Pra dalën dyshet erdhe në qytetin tim, si zakonisht ato fluturojnë në hapsirë, në biqati, në përdëror, duke kërkuar këndin se ku do të ndërtojnë qërdhën e tyre. Pra, në zënës të dashur, fjalet me të zeza janë rëthanor vendit, sepse gjëndën me pjëtjen përdojnë ku. Vashdojmë më tukja, që ka të regon rëthanori i vendit? Rëthanori i vendit shprej mardha një apsinore të regon vendin e kryesë së veprimit ose të shfaqis së tiparit. Pra kemi shembol, shkolla e bardhë shtrihej në të majtë. Ku shtrihej shkolla e bardhë? Në të majtë. Gjithë të shtunë shkoja në teatrë. Ku shkoja gjithë të shtunë? në teatër. Ma ndaj, në u njësën për në Brezovic. Për ku njësën në për në Brezovic? Jasht fryen të erë, ku fryen të erë, jasht. Kaluam për mes malesh, ku kaluam për mes malesh. Pra, i patë shambujt në të dashur, Tek të cilët të regohet cilë dhe të rëthanori i vendet. Po me qka shprejhet rëthanuri vendit? Rëthanuri vendit shprejhet me ndaj folio së lokucion ndaj folio e vendit, me ndaj me emër me ose pa para fjall, me tok fjallësh, me grup emëror, me për emër. Pra, me ndaj folio së lokucion ndaj folio kemi, po shokët ku janë, këtu, ku të jenë gjithë, dobora kishtë e shkryrë edhe vende-vende ishin formuar pelgje. Aty këtu kishin betur ca copë za të saj. Eja këtu, ku po shkon? Librat i mbajnë në bibliotekë. Me emër, me ose pa parafjallë, kemi këta shemboj, kishin ardhur nga tirana për të ndihmuar bazën. Piklat e shiut binin bijama. Treni kaloj me shpejtësi para barkave. Madra tona eksportohen në përbot. Nuk do të alin djalin rrugëve. Pra të gjitha këto fjalet me njërë të zeza të regojnë rëthanorin e shprejhur me emër me ose pa para fjal. Tam që rëthanori mund të shprejhet edhe me tokë fjalësh. Pra t'ashti e largët policia u gjendë me njëherë në vendin e njëjarjes. Gjithë shka që ndodhi për para sa i këthese, ju duk e qëtetshme. Pra, këta shembuj i kemi rëthanur vendit të shprehur me tokë fjallësh. Mandej, me grup e mëror, kemi jemi njësur për në galerin e arteve. Pra, në galerin e arteve e kemi rëthanur vendit të shprehur me grup e mëror në dhomën e saj ishte pianoja, po ashtu kemi një fjali ku rëthanuri vendit është shprehur me grup e Me përremër me para e kemi rëthanurin e vendit tek kë fjallia do të thotë masja fshihet pas ti, pra si që shihni është rëthanur vendi pas ti dhe është i shprehur me përremër me uh, para fjall. vendit nuk është gjymëtyr kryesore fjallis, a i mund të hiqet dhe fjalis nuk i prishet kuptime. Shembul, në qjell u duken aeroplanët e bardh, u duken aeroplanët e bardh. Pra, si që është e një në zënë së dashur, të kjo shembul kemi hequr do të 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 rethanurin një vandit dhe kuptimi i fjalis nuk, ka, nuk në ka humbur do të të Po ka raste ku rëthanor i vendit nuk mund të hiqet sepse mbi të bje teksi i fjalis. Shambull, fëmijët unisën për në fshat, ajo vajz erdi nga qyteti, vendose këtu vazon me lule. Pra, në zënës të dashur, as njëherë nuk duhet ta uh, nga të rojmë, se ka raste ku rëthanor i vendit mund të hiqet nga fjalia dhe kuptimi i fjalis nuk humbet apo nuk prishet, si që kishim të shambujt e parë, ndërsa të shambujt e dytë, rëthanur i vendit nuk mund të hiqet nga fjalia, sepse po të heqim të shambulli fëmijet të njësën për në fshat, pra fëmijet të njësën për në fshat e heqim dhe ma dhe fjalia për në ambetet fëmijet të njësën, që nuk po kemi një hurima tutje, pra këtu nuk gudzojmë të heqim rëthanurin e vendit, sepse theksi bie i mbi të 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 fjalin. Pra, kjo ishte në zënës të dashur, saj për ketë rëthanorit të vendit, dhe për dhe ty shtëpje juve ju mbetët që në fletore pune, faqe gjerdjet e katër, të punani ushtrimin e parë. Kjo ishte të randëzën së dashu që kemi përgaditur për ju, besoj se i kuptuat këto që i sëqaruam së bashku. Mirë mbeqëshem!